Ilir Meta doli për herë të parë për para medjave pasi kuvendi vendosi me 104 vota, ta shkarkoj si president. Shumica që 4 vite më parë e votoi dhe qoj në zyrën e kreut të shtetit dhe sot i kërkon të largohet nga detyra, i kujtoj se ka bashketuar në një parlament pa opozit. Nuk mund të marrë seriozisht një akt të tillë, dëshpërues, të një kuvendi të shkarkuar prej kohësh, të një kuvendi që ua kam thënë juve, ua kam thënë edhe ndërkombëtarve, miqetan, që ka zero opozit dhe përfaqëson zero opozit. Akuzave të majorancës për përfshirje në fushatën e 25 prillit i kujtoi anatemimet dhe sulmet e kryeministrit Rama. Drejtësia, mos më thoni që ky nuk është deputet. Ky është krye deputeti i asaj skuadre. I bindur se pretendimet e tij për zgjedhjet u vërtetuan, garantoi se nuk do të mungojë bashkëpunimi me shumicën e re. Unë pres me shumë qetësi dhe durim përfundimin e gjithë procesit takimeve dhe të bashkunoj me shumicën e re, kushdo që do të jetë, dhe me opozitën e re. Një përgjigje dha edhe për vendimin e presidentit amerikan Joe Biden për të konfiskuar pasuritë në Shtetet e Bashkuara të zyrtarëve shqiptar të përfshirë në afera korruptive. Nuk kam asnjë emër, vetëm mund t'ju them që kemi firmosur kemi bërë publike dhe marrëveshjen e ekstradimit edhe mbështesim çdo iniciativë në këtë drejtim kaq pozitiv edhe lufta kundër korrupsionit tani do të jetë prioriteti i gjithëve. Me garancinë se do të jetë në zyrën e presidencës deri në fund të mandatit të tij, 24 korrikun e vitit të ardhshëm, Meta i bëri apel institucioneve të drejtësisë të zbardhin të gjithë problematikat me zgjedhjet e 25 prillit.